Erdhën t'i kërkojnë dorëheqjen. Përfaqësuesit e parlamentit studentor nuk po pajtohen me disa deklarata të prorektores së UP-s Teuta Pustina, kur foli ditë më parë për media. Sipas të rinjve, të rejave ajo gaboi kur tha se veshjet e studentëve mund t'i nxisin nga çmimet seksuale. Por vetë apostrofuara u doli në ball atyre e u tha se u keq kuptua. Nuk ja shqetojmë nga çmimet seksuale askund në botë, pavarësisht prej pamjes jashtme, prej lukut. Askund në botë, jo në Universitet Prishtinës. Me gjithë këtë, studentët nuk po duan të lëshojnë pe në kërkesën e tyre. Ne kemi ardhur me të vetmën kërkesë, dorëheqjen ose shkarkimin e prorektorës në fjalë. Ne presim që pas atyre deklaratave skandaloze, u pëja të marrë masa. Por Pustina një gjë të tillë nuk e sheh të arsyeshme ta bëj. Njeriu jep dorëheqje kur me të vërtet e din se ka bërë një faj. Pustina kërkoi falje për çdo që mund të jetë prekur nga deklaratat e saj, ndërkohë që u zotua se do t'i luftojë me çdo kusht nga çmimet seksuale në UP. Në Universitetin e Prishtinës duhet urgjent të krijohet një grup punues i cili do të miret enkas me këtë problematik të patrajtuar deri më tani. Në fund, studentët paralajmëruan edhe protesta për dorëheqjen e saj, derisa thanë se ka plot raste të ngacmimeve seksuale në Universitetin e Prishtinës.